Kryebashkia Korion Velia i kritikoi protestën e opozitës ku të hënën broma pati përplasje të shumta e të lënduar, si protestues, ashtu edhe efektiv të policisë, si edhe u hodhën molotov në institucionet shtetërore. Velia u shpreh se ata që kryen akte të tilla nuk janë demokratët e vërtet dhe falenderoj punonjësit që e rikthyen qytetin në normalitet. Dua të falenderoj së pari gjithë ata që ishin në rresht par për të kufizuar dëmin dhe pastaj për të rikuperuar dëmin. Falenderoj nga zemra që në kohë rekord rikthyet qyteti në normalitet, aq sa sot nuk duhet asnjë shenjë atij tërbimit të djeshit. Them tërbimit sepse nuk besoj që ata janë demokratët, përkundrazi, ata nuk përfaqësojnë demokratët. Në demokratët i kemi komshi. Kryebashkiaku nuk la pa komentuar edhe ardhjen në jetë të vajzës së vogël, e cila lindi në makinë gjatë kohës së protestës, kur trafiku në qytet ishte i rënduar. Vajzës së vogël që lindi dje në trafik, i kërkoi ndjes, kërkoi ndjes sepse kjo nuk është Tirana. Tirana nuk i më pret kështu fëmijët. Tirana më pret me çekun e bebes, me shportën e të sapo lindurit. Velia i shtoi se hapësirat publike të dëmtuara do të riparohen me para publike. Ai ishte i pranishëm në eventin Fermier të Tiranës për skemën kombëtare të investimeve, i shoqëruar nga ministret Anila Denaj, Ogerta Manasirliu e kryetarja e kuvendit Elisa Spiropali.